TikToku, ta heqim tikun dhe lëm tokun, të jemi tok bashkë të tërë, ë? Është, më besoni, është më mirë, më bukur kështu. Tani, ky nuk ka inat me TikTokun, po ky, ky që i rëntë damllaja aty ku është, ky nuk ka inat me TikTokun, po ky ka inat pse ne kemi TikTok? Sepse nuk e administron ai, sepse është ai, ai që i bën të tëra, ai që një ditë do na heqi dhe ajrin. Njerëz, po për TikTokun, o pse se erdhët? Çfarë u ka bërë TikToku? Ku jini, si jini, pse jini? Nuk bëhet gjë pa protestë. Po marr si model, i duam apo nuk i duam. Po grekërit e dogjën Athinën, e përvëluan. Për një gjë që kishte ndodhur 5 vjet më parë, i duam apo nuk i duam serbët, e shkyen qeverinë, nuk di ku të futet ai Vučić. Po pse neve dele? Neve, me sa di unë nga historia, nuk jemi fis delesh. Ne jemi trima. Trima, ja unë jam një trim, në llojin tim jam një trim, se i dal ballë për ballë atij, nuk më dridhet qerpiku. Të hidhet përpjetë të hidhet, u duam u, u dua shumë. Doktor, shëndet, suksese. Nga ini, nga ini dhe nga sini, ju që do merrni pjesë në votime, duhet merrni pjesë patjetër, ë dhe që kandidoni, jua bëft Perëndia diell dhe mbase i kthehet mendja popullit shqiptar me gjithë socialistët të votojnë për këtë që quhet ndryshim, se vdiqëm.